Me synimin që të përmirësoj cilësinë e shërbimeve pediatrike, Action for Mothers and Children ka dhuruar pajisje dhe mjete mjekësore në vlerë prej 15.381 euro për repartin e pediatrisë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Istog. Gjatë dhurimit të donacionit mori pjesë Ilir Ferati, kryetari i komunës së Istogut, i cili i falenderoi për këtë ndihmë të rëndësishme që do të ndikojë në rritjen e shërbimeve për fëmijët që kërkojnë ndihmë shëndetësore. Ne përtej që jemi përfituar si komunë është jashtëzakonisht e rëndësishme edhe për neve si institucion, edhe për QKMF-n, edhe për krejt stafin këtu që më pa që në shumicën e rasteve njerëzit kryejnë punë prej vullnetit mirë. Thonë është ide e formë e bashkëpunimit që po mënuam edhe na me promovu edhe të zyrtarët tonë më nej edhe të pjesa qytetare në kuptim të perspektivën e ngritjes së dijes edhe përkrahjes së grupeve që janë edhe të cënueshme dhe që kanë nevojë pak më shumë përkrahje se sa që na mundemi me dhon me kapacitetet tona si institucion. Sa i përket pajisjeve ne kemi diskutuar edhe me drejtorin e shëndetësisë edhe me drejtorin e QKMF-s, janë më se të nevojshme edhe është fëmijët janë kategori që sigurisht përpos që kemi emocion, dashni dhe ndjeshmëri, për ta kemi obligim shumë fish që me ju siguru krejt ato të nevojshmet për thjesht me pas ata një shëndet mirë dhe me i parandalu eventualisht sëmundjet që ata mundin me i prek përmes diagnozës hershme e gjonave cilat i kemi na në kompetencë me ju ofru si shërbim të dy organizatave. Faleminderit për zemër, faleminderit si qytetari i Istogut, faleminderit si kryetar që keni përzgjedhur komunën tonë edhe që keni pas mundësi me përgjigj krejt kërkesave në listën që QKMF-ja ka dorëzuar tek ju si nevojë. Faleminderit edhe stafit edhe sigurisht krejt QKMF-s për shërbimet që ju ofrojnë për çdo ditë. Uroj që iniciativa të tilla të mos ndalen, uroj që të jemi jo veç përfitues, por të jemi edhe shtytës të iniciativave, llogaritën e partner në secilën iniciativë të tillë, cilën ju mundi me marr jo veç për Istogun, por edhe për kategoritë që janë cënueshme dhe që kanë nevojë për përkrahje shtesë për institucioneve të Republikës Kosovës. Pranim dorëzimi i donacionit u bën nga drejtoresha ekzekutive e AMC, Rina Demiri Spahia, drejtori i Drejtoratit të Shëndetësisë në Istog Zenel Shatri dhe drejtori i QKMF-s Muj Osmanaj. Drejtoresha e AMC, Rina Demiri Spahia, na tregoi për këtë donacion dhe përfitimet që ka QKMF Istogut nga implementimi i këtij projekti. AMC është një organizatë jo qeveritare e cila misionin e saj e mbështet në 4 shtylla. Është avokimi, edukimi, hulumtimi dhe ndihmat humanitare të cilat i dërgojmë aty ku ka më së shumti nevojë. Ky është një aktivitet i cili mbahet çdo vit, ku përmes vullnetarëve tanë, të cilët kanë krijuar një grup që quhet Cycle Kosovo for Children, mlidhen fonde të cilat pastaj i plotësojnë nevojat e qendrave kryesore të mjekësisë familjare nëpër komunat e Kosovës apo edhe spitaleve rajonale. Vitin e kaluar, do të thotë, ciklistët e Cycle Kosovo for Children kanë cikluar rreth Kosovës dhe kanë mbledh para fonde për të plotësuar nevojat e QKMF-s në Istog. Prej vitit kaluar, do të thotë, pas gjitha procedurave administrative, ne kemi arrit që t'i blejmë të gjitha pajisjet e nevojshme për repartin e pediatrisë të QKMF-s dhe i kemi sjell sot. Çka përmban donacioni? Donacioni përmban pajisje esenciale për përcjelljen e shenjave vitale të fëmijës. Dhe këto pajisje janë pajisje ekzaminuese, diagnostifikuese dhe trajtuese të fëmijëve. Për shembull, një ndër to është një llampë infrared e cila ndihmon në gjendjen e venave më lehtë për fëmijë. Ka inhalator të ndryshëm, termometër, pajisje të cilat përdoren në nivelin parësor shëndetësor për diagnostifikim të fëmijëve. Refki Morina, organizues i Cycle Kosovo for Children, tregoi për iniciativën vullnetare, ku disa ciklistë kanë marrë dhe bashkë me sponsorët kanë arritur që t'i grumbullojnë të gjitha pajisjet që QKMF i ka kërkuar. Një kombinim i entuziazmit që ne kemi për ciklizëm, do të eventi pastaj kombinohet që entuziazmi jonë me një fushat për ngritjen e fondeve prej sponsorëve privat, dhe që ato mjete mandej investohen për pajisjet cilat i
kanë nevojë qendrat e mjekësisë familjare, do të paraprakisht të marrim listën e nevojave që i kanë qendra specifike. Në këtë rast vitin e kaluar ka qenë Istogu. Dhe do të mundim me thonë që këtë herë kemi mrimi blet gjitha pajisjet që i ka kërku qendra familjare. Pak janë vonu procedurat e dorëzimit që ka qenë ndoshta dashur të ndodh vitin e kaluar, po për shkak të procedurave administrative, po prap më mirë vonë se kurrë. Eventi organizohet, do të është një ngjarje e ciklistëve, rreth 50 ciklistë, ciklojnë për 4 ditë rreth Kosovës. Këtë vit prap kemi organizuar, kemi fillu përgatitjet logjistike edhe përfitues do të jetë qendra e mjekësisë familjare në Drenas. Dhe mos të ardhmen shohim. Dhe agimin ndoshta ka diçka më shtu. Ky donacion përfshin pajisje moderne si matës të shtypjes së gjakut për fëmijë, termometër digjital, ambu balon për të porsalindurit, maska oksigjeni, inhalator, analizator për CRP, monitor pediatrik, EKG, karrocë transportues dhe një sër mjetësh të tjera esenciale për trajtimin dhe kujdesin e fëmijëve.